Ditët e fundit nuk kanë qenë as pak të lehta për Kiarë Tito në shtëpinë Big Brother VIP teksa përveç presionit të lojës dhe debateve me Efin. I është dashur të përballet me një situatë pazakontë me Luizin, I cili e ka bërë të ndihet në dyshim për lidhjen e tyre. Sigurisht fansat dhe ndjekësit e reality show tashmë e dinë që bëhet fjalë për një mision të fshehtë që këngëtari ka marrë nga vllai I madh. Për të vepruar në këtë mënyrë, por moderatorja nuk e di ende këtë dhe është parë shpeshherë mërzitur. Megjithatë, nga komentet e atyre që e shohin 24/7 programin, duket se misioni I fshehtë I këngëtarit është që të bëjë Kiarën të mendojë se do të ndahet, por surpriza për të do të jetë një propozim për martesë që me shumë qasje do të ndodhë mbrëmjen e sotme.